Takimet bëhen për të kujtuar vërtet çaste të bukura, për të kujtuar ngjarje që sigurisht ju kanë mbetur në mendje për një kohë të gjatë atyre që ishin pjesë e këtyre takime, por në të njëjtën kohë edhe për të bërë njohje të reja, për t'u afruar sa më shumë me njerëzit tanë. Dhe neve sot në fakt nuk do të flasim në bisedën që kemi planifikuar, nuk do të flasim për një takim, por do të flasim për një jubilej, për një 40 vjetor të njërit prej teatreve më të rëndësishëm që ka Kosova. Për njërin prej teatreve i cili ka arritur të mbjetojë edhe në kohët më të vështira, falë për kushtimit dhe dashurisë së madhe që artistët kanë për këtë institucion. Është fjala për teatrin e Gjakoves, i cili këtë vit shënon 40 vjetorin e tij të themelimit. Për të folur për një punë kaq të madhe, për kaq shumë vite, neve kemi nderin dhe kënaqësinë që me ne në studio kemi Edi Kastratin, drejtorin e teatrit profesionist të Gjakoves. Edi, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit shumë Edon për ftesën, mirë se u gjeta. Edhe gjithashtu respekt edhe për juve si televizion, si program e kështu të mëdha. Faleminderit shumë. Zotri Edi, unë po mendoja si të filloja këtë bisedë dhe u lidha me atë që ne të dy jemi më të rritë si teatri. Doja të më thoja herën e parë kur ke shkuar në teatr, kujtimin që ke nga hera parë që ke vajtur në teatrin e qytetit Gjakoves. Edon, me thonë drejtën, si tradit do të thotë në Gjakov, dhe vazhdon të jetë ajo tradit, çdo shkollë fillore do të thotë prej ciklit ult, dikur e kemi pas si obligim prej mësuesve tanë që me shku në mënyrë të organizuar në teatr, do të thotë edhe për ta vizitu kur teatri ka qenë ndoshta edhe pushim, mirë po edhe për të pa shfaqje që atëherë përgatiteshin për shfaqje për fëmijë. Do të thotë realisht nuk më kujtohet cila ka qenë hera e parë imja, vetëm e di se ndjenja ime me teatrin ka qenë qysh në kohën shumë të hershme, në kohën kur unë kam qenë shumë i vogël, edhe e di që çdo herë më ka ngre diçka, më ka thirrë diçka për të qenë aty, për të marrë pjesë ose për të pa ndonjë shfaqje për fëmijë. Do të thotë mund të them lirisht rreth moshës ose në klasën e dytë ose të tretë shkollës fillore të ciklit ult. Ke shkuar për herë të parë në teatr. Mirë, tani do doja... Bile më kujtohet se për mos me thonë herën e parë, bashkë herën e parë, po prej herave të para edhe jam tut, jam frigu, diqysh se e kom pas si një objekt të shejt. Do të thotë nuk e kam... Adin, kam mendu që po futem me nej xhami ose kish ose... Tani ma kujtove vetën kur isha për herë të parë në teatrin Dodona. Po. Edi, dua që tani të kthehemi në ditët tona. Ju jeni pra drejtori i teatrit dhe këtë vit do të kremtoni 40 vjetorin e themelimit. Po besoj që këtë ditë juve do ta shënoni në mënyrën më të mirë të mundshme. Natyrisht do të ketë edhe aktivitete të cilat do t'i paraprinë apo jo? Po, Edon, bëhet fjalë për organizimin e një jave të teatrit, e cila do të quhet java e teatrit. Mirë po, Teatri Gjakoves e dim shumë mirë se përpos 40 vjetorit të themelimit ka dhe shumë vitet e tjera më hershme pune dhe të përkushtimi po të njëjtë, ndoshta vetëm se me një emërtim tjetër. Dikur ka qenë edhe si teatr amator, duke e marrë statusin e teatrit profesionist në vitin 1977, që këtë vit daton fiks me 40 vjet përvojë pune si teatr profesional. Mirë po, ne nuk do t'i festojmë vetëm këto 40 vjet pune, po do t'i festojmë dhe do t'i qesim të gjitha në letër, ndoshta edhe prej kohës kur teatri është luajtur edhe në shtëpi private, kur nuk ka pas objekt fare. Do thotë edhe kur atëherë burrat i kanë luajtur edhe rolet e grave, kur nuk ka pas aktore femna, sepse me të vërtet ka qenë një fanatizëm në atë kohë, edhe ka qenë një, nuk e di, ka qenë një guxim shumë i madh që një femën të mirët me teatr apo të bëhet aktore. Ka qenë një hap i vështirë për të bërë atë po. Jashtëzakonisht i vështirë dhe Gjakova ka pas teatr edhe atëherë kur nuk ka pas femra, do thotë. Edhe do t'i përmendim të gjitha këto, sepse me të vërtet është një bagazh edhe është një përvojë shumë e mirë e cila absolutisht nuk duhet anashkalohet, sepse po të mos ishte ajo punë, nuk do t'ishte as teatri amator dhe nuk do t'ishte as teatri profesional që tash është. Po punohet shumë intensivisht rreth përgatitjeve të kësaj jave të teatrit, edhe pse faktikisht deri me tash nuk kemi asnjë përgjigje pozitive sa i përket anës buxhetore për realizimin e kësaj jave të teatrit. Mirë po, plani është që
të organizohet dhe të bëhet një javë e teatrit, ku pjesëmarrësit do të jenë emra të ndryshëm, të cilët kanë defiluar dhe të cilët kanë kontribuar për teatrin e Gjakoves me vitet e tona, siç janë regjizor të ndryshëm, autor të ndryshëm, mysafirë të cilët kanë marrë pjesë, që kanë luajtur si aktor në teatrin e Gjakoves. Patjetër që do të jenë edhe emra dhe figurat të mëdhenj shqiptar të teatrit nga Shqipëria, Kosova, ku së bashku do të mundohemi që ta festojmë një javë duke parë shfaqje të ndryshme, të cilat do të tentojmë të i thrasim mysafirë prej viseve shqiptare dhe prej viseve pse jo edhe nga rajoni. Do të punohet një monografi në gjuhën shqipe dhe angleze, ku do të mundohemi të cekim dhe të prekim të gjitha pikat që janë shfaqur në teatrin e Gjakoves. Kemi kërkuar ndihmë shumë të madhe prej të gjitha dashësve, kemi kërkuar ndihmë prej aktorëve të teatrit, prej pjesëmarrësve, duke ju kërkuar çdo detaj që ata kanë, çdo fotografi ose çdo lloj kritike të mëhershme, që të mundohemi që mos anashkalojmë dikë për sa do pak punë që ka bërë në teatrin e Gjakoves. Gjithashtu kemi bërë hulumtime shumë të mëdha edhe në bibliotekën e qytetit, e cila e arhivon komplet arhivin e gazetave ditore, po ashtu tash do të vim edhe në bibliotekën kombëtare në Prishtinë për materialet të cilat na mungojnë. Është të formuar një grup punues për realizimin e kësaj monografie dhe gjithashtu takimet her pas hershme po bëhen edhe ndërmjet aktorëve në mes vete, ndërmjet njerëzve të cilët kanë kontribuar dhe defiluar në teatrin e Gjakoves, dhe po shpresojmë që diku rreth pjesës së dytë të këtij viti, do të thotë shtator-dhjetor, për mos me cek saktësisht datën, a do të jetë shtatori apo tetori, nuk e di akoma. Besoj që ta kremtojmë dhe ta festojmë duke ndarë mirënjohje të ndryshme, duke ndarë mirënjohje për post-mortem për ata që janë gjallë, për ata që kanë kontribuar edhe kështu të me radhë. E qartë, po besoj që përveç këtyre aktiviteteve të cilat i përmendëm, do të jetë edhe një ngjarje kryesore, ajo më solemnja të cilën e keni planifikuar, po jo? Është, do të thotë nata solemne, do të thotë përpos shfaqjeve që do të kemi mundësi të i ftojmë, si shfaqje mysafire, duke përfshirë këtu dhe Prishtinën, Tiranën, Shkupin, pse jo dhe viset e tjera, do të thotë, ndoshta Bullgaria, Kroacia, Slovenia, varet gjithmonë prej buxhetit dhe prej implikimeve buxhetore. Mirë po, nata fundit do të jetë nata finale, ku do të shpaloset monografia e teatrit, do të ndahen mirënjohje dhe do ta bëjmë të njohur edhe emërtimin e teatrit. E teatrit, emërtimin e ri, për cilin do doja që të flasim pakës më vonë, sepse tani dua të mbes, e përmendëm herën e parë kur keni qenë në teatr, e përmendëm mënyrën se si po planifikoni të shënoni këtë jubile. Tani do doja të bënim një rezume, nëse mund të themi, kështu të shfaqjeve të cilat kanë qenë më të suksesshme që janë dhënë në teatrin e Gjakoves. Ne para kësaj bisedeve që përmendëm faktin që spaku një herë në një muaj ose 2 muaj juve keni një shfaqje, por të mendosh për 40 vite me radhë sa shumë shfaqje janë dhënë në këtë teatr, po besoj që janë disa që juve i cilësoni si më të suksesshme apo jo? Me thonë drejtën, në teatrin e Gjakoves gjithsejt janë mbi 110 shfaqje profesionale, cilat janë prej vitit 1977 dhe shumë më të vështirë kisha me pas me gjetë shfaqjen më të keqe se shfaqjen më të mirë. Për faktin se çdo punë që bëhet me një përkushtim jashtëzakonisht të madh, me një ekip e cila është e përkushtuar dhe diskuton rreth realizimit sa më të suksesshëm të asaj shfaqje, jo vetëm kur është në teatr, por edhe atëherë kur jemi në kafe, dhe atëherë kur jemi, do të thotë ka shumë raste kur na flasim edhe në telefon për realizimin sa më të mirë të shfaqjes. Edhe me thonë drejten, se cila shfaqje është shumë e mirë dhe ka nivelin e vet artistik. Edhe se cila shfaqje vlerësohet nga publiku dhe nga kritika e teatrit. Edhe kam shumë të vështirë thëmë që kjo shfaqje është më mirë se kjo. Sepse kur bëhet shfaqja fundit, për shembull thojmë që këtë shfaqje kemi pas jashtëzakonisht mirë. Mirë po kur vjen shfaqja tjetër, prapë themi që kjo shfaqje ka qenë shumë e mirë. Mirë po nëse i krahasojmë, nuk mundemi me thonë që kjo ka qenë më mirë se ajo ose ajo më mirë se kjo. Çdo herë mundohemi që bile ana profesionale të mos na mungoj, edhe niveli mos tjetë niveli i ulët i punës së teatrit. Do të edhe pse kemi
probleme me buxhetin, sepse nuk jemi asnjëherë të kënaqur me buxhetin që ndahet, se kërkesat janë jashtëzakonisht të mëdha, sepse teatri kushton. Teatri nuk bëhet me pak pare, teatri është prodhim, është krijimtari, është diçka që fillon prej një letre dhe del deri tek premiera publike dhe është me të vërtetë një punë e cila duhet vlerësohet dhe duhet paguhet. Mirë po, duke ditë se teatri është një shtyllë shumë e madhe e një qyteti ose një shteti në përgjithësi, ne punojmë me fanatizëm shumë të madh që mos ta lëjmë teatrin të jetë shumë pasiv. Qartë, me një fjalë mos jetë të metur në gjumë. Të metet në gjumë, do të thotë me ato mjete sa i kemi mundohemi që ta bëjmë punën më të mirë që ne mundemi, edhe kuptohet që suksesi nuk mungon. E kuptoj. Në fakt nga teatri Gjakoves, i cili cilësohet si një lloj djepi i aktorëve më të mëdhenj që i ka fal Kosovës, kanë dalë shumë aktorë, të cilët nuk kanë qenë vetëm pjesë e teatrit, por edhe filmit. Tazo Hadi Shehu, Yahya Shehu, apo Hysem Binaku, Myrvete Kurtishi, janë një numër aktorësh, gjenerat pas gjenerate, të cilët nëse nuk gaboj, ata kanë bërë histori në teatrin e Gjakoves, kanë bërë edhe histori në teatrin e Kosovës. Ashtu është. Përveç se kanë bërë histori, kanë krijuar mite, ndoshta edhe janë kthyer në legjenda, ata kanë krijuar edhe histori edhe në teatret të tjera të Kosovës dhe kinematografinë e Kosovës. Po, nuk po di çfarë them, me të vërtetë kanë punuar me një angazhim jashtëzakonisht madh. Do të thotë të punosh me aktorë të vjetër të teatrit të Gjakovës është shumë kënaqësi, sepse e sheh vetëm se edhe pse je aktor i ri, ata kanë ma tepër energji dhe ma tepër vullnet se kushdo tjetër. Në fakt ata nga bisedat që unë kam pasur rastin të kem me disa prej tyre, kam dëgjuar edhe rrëfime se kanë punuar pas një cent, nëse mund të themi kështu në gjuhën e përditshme. Ka pas shumë raste kur kanë punu edhe pa mjete financiare, ka pas shumë raste kur kanë qenë shumë të varrën prej një rroge e cila është vënu me mujat tona edhe nuk është dalë ndoshta hiç. Ka pas raste kur edhe janë shpërbly, mirë po asnjëherë nuk ka ndryshuar atmosfera brenda ekipës, ose asnjëherë nuk ka ndryshuar pozitiviteti që ata reflektojnë në jetë dhe në skenë. Do të thotë, ata kanë ditë punojnë edhe në kohën e okupimit të Kosovës, kanë ditë punojnë edhe me dyrë mbyllura, ku nuk kanë dalë ndoshta edhe prej teatrit, ku aty kanë gatu, kanë bë me hangër, megjithëse tash edhe na ka met ajo tradit shumë herë, shumë shpesh edhe hajmë teatr, përgatisim, bëjmë ushqime të ndryshme, edhe me të vërtetë është një kënaqësi shumë e veçantë që të punohet me të gjitha gjeneratat që i ka teatri Gjakovës. Fatmirësisht, tash i kemi janë 10 aktorë të punësuar në teatrin e Gjakovës, janë edhe diku 6 teknik, 4 për të cilëve janë punësuar tash. Kemi skenografin Teatrit Bakallin, i cili është njëri prej skenografëve më të mirë të shqiptarisë, jo vetëm të Kosovës, dhe të gjitha kapacitetet njerëzore, humane dhe infrastrukturën, gjitha i kemi që të punojmë dhe do të thotë krejt që na mungon është mungesa financiare nga shteti. Dhe unë këtu dua në fakt të mbes, teksa po flisnim, teksa po përmendim emrat e këtyre aktorëve të mëdhenj të cilët kanë qenë dhe janë pjesë e historisë të teatrit Gjakovës, më kujtohet intervista e fundit që kam pasur me Hadi Shehun, edhe po më thoshte e dona teatri, pa aktor nuk është teatr. Kështu që gjëja mirë është që juve e keni rritur numrin e aktorëve, por që nga bisedat e shumta që kam pasur me disa prej tyre, nga ato që kam parë, kam dëgjuar, nuk është që juve gëzoni edhe një përkrahje ashtë madhe institucionale, cilën e përmendet edhe disa herë. Po realisht teatri Gjakovës, sidomos periudha kur unë jam në krye të teatrit, si udhëheqës, është përballë me probleme shumë të mëdha, e sidomos me probleme statusore. Teatri Gjakovës nuk e ka pas definuar statusin e teatrit. Me hyrjen fuqi të ligjit për teatrot, do të thotë ne kemi lobuar jashtëzakonisht shumë me politikanët e Kosovës, duke arrit që të rikthehet ligji për teatrot dhe del në Parlamentin e Kosovës, do të thotë në organin më të lartë të Kosovës. Ku aty nuk e kemi pas përkrahjen nga deputetët që ta votojnë për ndrimin e një amandamenti të nenit 5, ku teatrot të futen në ombrellën e Ministrisë Kulturës, ose më saktësisht
Teatri Gjakoves, për faktin se i ka të gjitha kriteret të rikthehet statusi që ka pas, sepse Teatri Gjakoves ka qenë dikur teatr kombëtar, me përkrahje nga Ministria për Kulturë 70% me 30% nga komuna. Edhe ne gjithçka që kemi kërku ka qenë rikthimi aty ku kemi qenë. Nuk kemi lyp diçka që nuk na takon. Po kemi lyp diçka që na takon. Jo për të pas emrin teatr kombëtar. Mirë po, për të qenë një siguri financiare nga shteti, sepse teatrot janë fundit janë trashëgimi kulturore një shteti dhe shteti ka për obligim, deshti e nuk deshti, ky ose ai ministri, ose ai ministri që do të vjen, ose ai që ka qenë, nuk janë parat e veta. Apo më kupton, janë teatrot trashëgimi kulturore një shteti të cilët janë shtylla të shtetit, të cilët krijojnë njerëz dhe të promovojnë jashtë kudo që shkon ti je në nivelin e njëjtë me ta. Sigurisht. Apo më kupton, edhe Teatri Gjakoves nuk ka arrit të realizoj këtë kërkesë, edhe mandej kemi mbet pa status. Dhe jemi ballafaqur me probleme shumëta, duke mos pas xhiro llogari, duke pas probleme donator nuk mundeshim me pas asnjëherë. Edhe vitin e kaluar, do të thotë mendimin e kryetares komunës, mendimin e asamblezëve të qytetit të Gjakoves, gjithashtu drejtorisë për kulturë, kemi arrit ta qesim në asamblen komunale kërkesën për statusin e qytetit, e cila është votu unanimisht pas një kundërshtim dhe këtë vit e kemi fillu zbatimin e statusit ton, e kemi fillu zbatimin e ligjit duke i marrë me njëherë aktorët në punë dhe do të thotë kisha me thonë që me të vërtet ka qenë një vit shumë i mbarë, ku kemi arrit ta rikthejmë pak a shumë në binar se si duhet të ecë puna. Po nuk do të thotë që një normalitet. Po nuk do të thotë që vitet që vinë të kemi kushtet e njëjta. Ne shpresojmë dhe synojmë që të kemi të arritura më të mëdha, sidomos buxhetore, sepse buxheti është ai i cili ta stopon ose i cili ta lejon imagjinatën për të menaxhuar sa më mirë me teatrin. E qartë. E përmendëm disa herë Hadi Sheun, një ikon të teatrit, por edhe të filmit në vendin tonë, pse jo edhe më gjerë. Përveç këtij ndryshimi që keni bërë në statusin e teatrit juve, po keni dalë me idenë që Teatri Gjakoves të mbajë emrin e tij. Po, do të thotë, ndoshta kjo është edhe ekskluzive këtu, për faktin se sipas kalkulimit tim, e kam kalkulu që mbledhja e asamblesë e ardhshme komunale që mbahet në shtator ta dërgoj aty draftin, propozimin për emrin e të madhit ikonës tonë teatri që ta gëzoj do të thotë emër Hadi Shehu. Dhe nuk kam dashur që të jetë publike dhe të bëhet e madhe për faktin se koha shkon edhe nuk festohet. Mirë po për faktin që do ta festojmë 40 vjetorin e teatrit, kam dashur që mos të jetë shumë larg emërtimi i teatrit që kur ta kremtojmë që tjetë edhe aty si publike. Mirë po edhe pse tash e përmendim nuk bëjmë asnjë gabim. Sigurisht. Po shumë e vërtetë e kam përgatit, e kam të gatshme kërkesën për asamblen komunale dhe jam shumë i sigurt, plotësisht i sigurt që nuk do të kemi asnjë pengesë sepse emri i aktorit ton është emër i respektuar, jo vetëm në fushën e në sferën artistike, po është në gjitha sferat e jetës, e sidomos në qytetin e Gjakovës. Edhe mendojmë që është tepër një punë e mirë që ai teatr ku fal aktorit Hadi Shehu është tash ku është. Puna dhe përkushtimi jashtëzakonisht i madh i tij, do të thotë, ndoshta kisha me qujtë edhe ndryshe se unë si aktor e di se çka do të thotë të kthehesh në një qytet i cili nuk është kryeqytet. Ai kishte hequr dorë nga gjitha sukseset që ka mundur të kishte jashtë Gjakovës. Ai ka hequr dorë nga gjitha sukseset dhe është këty ku ka kontribuar jashtëzakonisht shumë për teatrin e Gjakovës, edhe ndoshta karrierën cilën e ka shumë të mirë artistike, kush e di ku do të ishte ai. Edhe kush e di a do të kishte problemet shëndetësore që ndoshta i ka fituar në teatrin e Gjakovës. Se edhe pak po emocionona, ju kërkoj falje, edhe mendojmë që është i vetmi njeri i cili e meriton që teatri të jetë me atë emër dhe të vazhdoj punën, do të thotë në hapat që ai ka pas gjithmonë dëshirë. Më të falenderoj për këtë ekskluzivitet që na solle sot në Bomban, 40 vjet, nuk do të mungonin as 40 orë për t'i përshkruar, por që
to ishin minuta që ne kemi rezervuar për sot, po ju dëshirojmë shumë sukses, po ju premtojmë që do t'jemi në javën e teatrit të qytetit të Gjakoves, edhe pse jo, do t'a sjellim një tjetër ekskluzivitet atëherë që për imen, fakt e kam marrë emrin Hadishev. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë për përcjelljen, për përkrahjen e juaj, se di se çdo herë do thotë në premierat tona nuk mungoni duke na transmetuar të gjitha ngjarjet tona dhe shpresoj që bashkëpunimi ynë do të jetë i vazhdueshëm. Keni sjellë gjëra të bukura, kështu që s'kemi si t'ju njërojmë. Faleminderit shumë për kohën.